Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump njoftoi se një armpushimi plot dhe total midis Izraelit dhe Iranit ishte arritur plotësisht. Trump tha se armpushimi pritet të fillojë në orët në vijim pasi të dy vendet të përfundojnë misionet e tyre në zhvillim e sipër. Presidenti amerikan njoftoi në një postim në platformën e tij të mediave sociale Truth se ndërprerja e luftimeve do të zbatohet në faza gjatë 24 orëve. Ai shtoi gjithashtu se sapo të përfundojë, kjo do të shënojë një fund zyrtar të luftës 12 ditore. Irani do të fillojë armpushimin dhe pas 12 orësh, Izraeli do të ndërpres luftimet. Pas 24 orësh një fund zyrtar i luftës 12 ditore do të përshëndetet nga bota, shkroi Trump. Presidenti 47 amerikan vuri në duke se secila palë duhet të mbetet paqësore dhe respektuese gjatë fazës së armpushimit të njëra tjetrës, duke theksuar se gjithçka duhet të funksionojë pa probleme. Trump i përgëzoi të dy vendet për arritjen e një marrëveshje për ato që përndryshe do të kishte qenë një luftë që mund të kishte zgjatur me vite dhe do të kishte shkatruar gjithlindjen e mesme. Zoti e bekoft Izraelin, Zoti e bekoft Iranin, Zoti e bekoft lindjen e mesme dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Zoti e bekoft botën, shkroi Trump. Njoftimi erdhi pak para se ai të nisej për një samit të NATO-s në Holand, ku pritet të theksojë se përzierja e tij e agresionit dhe diplomacisë ka patur sukses. Një zyrtar i lartë i Shtëpisë së Bardhë tha se Trump komunikoi drejt për drejt me kryeministrin izraelit Netanyahu për të siguruar armpushimin. Ai shtoi se qeveria e Katarit luajti një rol të rëndësishëm në ndërmjetësimin e armpushimit. Shteti i Gjirit Persik ka qenë gjithashtu një nga ndërmjetësuesit kryesorë në armpushimin me ndërprerje dhe negociatat për pengjet midis Izraelit dhe Hamasit në luftën e tyre të vazhdueshëm në Gaza. Irani nuk e ka konfirmuar publikisht se është rënë dakord për një armpushim. Në një postim në rrjetin social X, ministri i jashtëm deklaroi se aktualisht nuk ka asnjë marrëveshje për ndonjë armpushim ose ndërprerje të operacioneve ushtarake.